Zbulohet virusi infektimit që i mori jetën babait dhe të birit nga Simnica e Gostivarit. Nga Instituti i Shëndetit Publik në kuadër të Ministrisë së Shëndetësisë, thonë se sëmundja infektive e etheve hemoragjike vjen nga virusi Hantan që ka shkaktuar vdekjen e tyre. Sipas analizave mikrobiologjike dhe kontrollit epidemiologjik në teren, Ministri i Shëndetësisë Arben Taravari tha se ky virus nuk mund të përhap ndonjë epidemi. Punohet për virusin Hantan, i cili bie në grupin e viruseve të cilat nuk transmetohen prej njeriu në njeri. Do të thonë, dy të ndjerit me siguri kanë shfrytzuar ushqim i infektuar, të cilat e kanë praktikisht infekcioni është marrë prej minjve të cilat kanë lëvizur në regionin ku këto kanë ndetur dhe kanë lëvizur. Nga Komisioni së Mundjeve ngjitse se infektologu Fadil Cana tha se nuk ka raste të reja të infektimit dhe ata që janë të hospitalizuara me simptome të gripit nuk janë të prekur nga ky virus. Dishohet të thotë që nuk ka, është shumë mirë dale Hantan, si sa dale Kongo Krinska, të efet Kongo Krimes dale. Unë mendoj se 99% dhe dale kjo e para, e cila nuk ka rizik për përçimin, për transmitimin prej njeriut në njeri. Ti do të thotë, gjithë ato që kanë ngërku ndihmë në parë, janë analizu, janë në observim, do të që të gjeshë, tash nuk tu të foli për cifër, që kanë qenë në kontrol në Gostivar, të gjithë janë lishu të pjati fshati, pjati lokaliteti, pjati pjese familje nuk ka mod, dikush ka kërku ndihmë shëndetësare. Nga Ministria Shëndetësisë thonë se rezultatet janë konfirmuar edhe nga laboratoret referent të rajonit, të licencuara nga Qendra Europiane për Analiza Institutit të Berlinit Robert Koch. Edhe kryetari i komunës së Gostivarit Nevzat Beta tha se nuk ka vend për panik. Nuk duhet banorët e zonës të mbështeten në bazë të gojdhënave dhe në bazë të spekulimeve, por të presin rezultatet nga obdukcioni dhe nga institucioni që është në suazën e Ministrisë së Shëndetësisë. Ma mirë të mirën masa preventive para kohës se sa të shkaktohet edhe ndonjë vdekje, po kjo ka qenë një vdekje shumë e dhimbshme për shkak se na shkuan dy qytetarë, dhe atë nga një njëjta familje, babë e birë në moshën e re. Infektimi që mori jetën e dy personave 50 dhe 24 vjeçarit në të familjes Miftari ka bërë që me simptoma të njëjta të hospitalizohen në klinikën infektive të Shkupit edhe 7 persona të tjerë nga firma e njëjtë ku kanë punuar në Simnisë të Gostivarit.